Ok. E kemi njës shumë. Shtuar të kemi të pozicionuar. Yes. Unë jam vetvetja, e qeshur si gjithmonë. Ka njerëz që thonë, po kjo që qesh gjithkohës çka ka. Më vjen për të qeshur më burr, jam njeri pozitiv. Tani, këto dorezat e mia dhe pelerinën e boksit do e mbaj këtu. Nëse bëheni të këqinj, do filloj zbori sërish. Okej? Okay? A ja nisim pak me të ftuarit? Flori? E nisim. Po ja nisim me ty sonte. Kam një arsye. Sigurisht. Atëherë, tek skuadra kuqe sonte do kemi një super ekip. Kësaj radhe do fitojmë. S'ke shanse, rezonvin shumë keq ta them. I pari në skuadër është ai që quhet Pavarotti i muzikës kosovare. Është shumë i dashur për gjithë ju dhe ai është Ramadan Krasniqi. Më pas, vjen një super artiste, një këngëtare që unë kam shumë për zemër, ka qenë prezantuese e Portokallisë dhe tani ka një super hit me cilin unë them, unë s'po e them, se e dini vetë ju, ajo është Eneda Tarifa! Dhe? E la shërshi e pëtë la tortë, shërshi e mbi tortë, është një prezantuese sportive shumë e dashur, shumë e bukur, shumë simpatike, Lej Shi skuadë, shi skuadë, gjithë ngjyra, gjithë ngjyra. Shi veshkruaj. Ne, nuk kam fare që farë them, do më thënë, duat kaloj të skuadra bluzë, ndoshtë të vinë fjallët këtej. Rizi! Floro, ti i ketë ndëruar të respektuar ata që ke, pa përsa e për ketë fitores, më lërë ta fitoj unë sot, sepse këta që kam unë në grupë, duke filluar nga i pari që të gjitha femrat shkullin lesht e kokos, por unë sot pash dhe ca quna që shkullin lesht e kokos, se është këngëtari më i bukur, këngëtari më i mirë, Robert Berisha! Mirë se erdhe! Pastaj vazhdojmë me një karamele, po kur them karamele, ka qenë një nga prezantuesit shumë të mira, ka qenë përmunuar dhe në studio Top Channelit, Kjera Tito! Faleminderit, La dardhë mbi totë, se kjo është dardhë, lale, nuk është qershi, është një femër që është shumë e egrë, ajo është, ka dhe muskuj, është, Dorina Beba! Mi kemë prezentuar këtuarit, mi se erdhët! Shumë qef ju kemë të gjithve! Dardhë. Rezi të kam bajtur më hatur sot, duke qenë se anë kërë gjithmonë, nuk do vesh do rezat fare, por do të them që dy muskulozët tani kam frikë unë më bur nga ju, se po të më kapni, më bëni... Këtë syri që më kënë zirë, do të akthejmë pastaj kur të mbarë. O, zot! Rjeqet. Ju jeni me forcën e mëndjes, me forcën e zërit. Nuk janë vetëm, jo, tashmë nuk janë vetëm. Dani. Una. Sonte, për herë të parë, ne do këndojmë këngën tonë, sonte, që titullohet. Do pim fakt, nuk e di pse avum titullin sonte në këngës. Do pim sonte kanë fiksuar njerëzit. Do e këndojmë live. Live. Më kanë kam emocionet që tani. Okej. Tani, që t'ja nisim, na duhet? Ua, për njerë, së urojmë mirë së ardhjen eve, dorojmë mirë së ardhjen me Golden Eagle, dhe i bëjmë një gëzuar të gjithë të ftuarve, mirë se erdhët, faleminderit për gjithë energjinë që na e ke dhënë Golden Eagle, se të kufirë shtu përfundova me boksun edhe në këtë hapje. Dhe ne jemi gati t'ja nisim me orkestrën fantastike të Top Channel dhe Shikoku Shluan dhe me Pipin. Emisionit jashtëzakonshëm. Në lojën e parë për fituar shumë pikë secili prej tyre, do të vinë pullumbacat me helium, por jo ashtu siç e keni parë së fundmi. E janë ju lutem balerinat e mia fantastike të bukura. Jashtëzakonshme. Okej, çfarë ndodh? Ndërkohë që balerinat shpërndajnë pullumbacat, unë shpjegoj si funksionon loja. Ju lutem puthjet i lem pas. Për çafova sepse ne jemi njerëz tek ky emisioni mbi të gjitha dhe jemi shumë të dashur. Është emisioni më i dashur në Shqipëri. Po shpërndajmë nga një, çfarë është ai Robert? Kjo është... Si tip gjilpëre?
Jo, kësaj në Kosovë i thojmë na Lopat. Shpër të shpojmë? Lopat. Lopat është Kosovë kjo. Gjërë për. Jo, atë e mund, do shpojmë të lumbacat, se cili për të ftuarve ka 3 lumbacat të personalizuara. Në të janë të vendosëra nga një flet, e cila përcakton pyetjen, pik ose dënim për të ftuarit. Kanë të drejtë të shpojnë vetëm njërin për të lumbacave, kështu që ne do shohim fatin e Cecilit. Dani, a mund të janisim bashkë të lutem? Eja në mes të skenës? Eja tu. A në marë të me veti? Po. Bashkë për të lumbacat. Në shpojnë vetëm njërin. Gjuri, në ndimo. Po. Në ndimo. E të njërin. Dani, si e me fatin? Po, deri tash mire, tash e mbasë në pedi. Jemi mirë. Dani, ke mundësin të qash të shposh vetëm një nga të lombacat. Çfarë të bie do duhet të realizosh? Qoftë pyetje, qoftë pikë të më dha për ekipin tënd, qoftë dënim. S'ka problem, këtu okay. E më përgjesh. Zjedh një, shpoje dhe ne do shohim se çfarë do bie. Flori, ndihmojmë pak? Po. Të lutem. Ti vetëm zgjidh. Zgjidh. Kësaj të mesit, apo kësaj lart? Pa, këtu lart. Lart. Okej. Okej, u tremba unë. Ja ku është? Si gjithmonë unë trembem, na ndihmoni pak me ndonjë kështu kur dënim. Është dënim. Okej. Okay. Çfarë shansi? Mjep mua, këto se kam qenë. Mbaj dhe na tregon pak çfarë është dënimi. Duhet të këndosh një refren nga një këngë Stevie Wonder, me që është nga të preferuarit të tu. Sa pikë marrim ne për këtë? Live. 2 pikë. Sa pikë live marrim ne për këtë? 2 pikë se dihet Dani. Sa pikë japim Danit? O Dani meriton miliona pikë, por rasti i dënimit dhe juve. Do ju bjerë dënim dhe juve. Domethënë ju mendoni që ne duhet të fillojmë misionin me 50 pikë direkt. 20 pikë. A jeni asnjëri nga Gjirokastra më? Do të të shëroj pak orkestra? Apo unë e kam problem. A i kemi të ndezur mikrofonin? Jo. The microphone. Ajde, ajde, që ke bërë teknikën. Shihesh teknikja Luana, e. Ka bërë punë me teknikën. Bravo Luana, Luana urime. Urime, sa e gjen rrokën atë? Dashu si kisha. Bravo. Po Dani. Do pata. Unë kam problem anglisht nuk di me fol. Edhe anglisht nuk di me knu. Çto problem? Me rell over ram and down around. Do të nxjerr nga sikleti. Më këndon një këngë live, qoftë kjo Magdalena, se unë vdesur Magdalenën. Unë pikrisht të deshta me thonë për shkak se nese, me shaka e thasht, anglisht di me fol, edhe di me fol shumë mirë, pa dhe me knu di, anglisht, për s'pëdu me knu anglisht. Dani, a bërë e lëmsh. Tani, di as di. Di shumë mirë, për s'pëdu anglisht, për s'pëdu shqip me këndu. Do shqip, po mirë, e këndu unë vdes për shqip në ekranë e shqiptare. Po. Më ndimo pak. Bravo, Dani. Okej, do e këndojmë. Magdalena, në bukur. Ajde, Magdalena. Në ndimoni pak. Gej. Se flok të verda dhe si të zimoj Magdalena, se flok të verda dhe si të zimoj Magdalena, si haroj moj do të përje Magdalena, moj Magdalena. Magdalena, moj Magdalena, si haroj moj do të përje. Magdalena, moj Magdalena, se për tyje të i me shpres. Magdalena, moj Magdalena. Kasniqi! Parimderit. Super zda. Ja zakonqen. Parimderit. Jam shumë e nukër të kemë sonte. Parimderit shumë. 10 pikë për skuadrën blu, i ka fituar Dani, ka rrëmbyer edhe pse duhet të thënë që dënimi nuk ka pikë. Po me urojë me shpirt se i meriton. Robert Berisha. Ade Robin. Nona, Lopatën se Benjeri. Eja. Rizin andimo pak dhe me Robertin. Andimo në vlaj. Robert, ty të është në loja apo në dashuri? Lindë pyetja në tushë? Kërta mos e trego. Në krevet. Në zip se e nga të mëjë këtë djallë. Zidh. Dani e zidhit në atë në e pëzirë këtë poshtëm. Rizit të ludhëm, do në andimon pak? Kësë pas ka letër fare. Jo, si s'ka më qapë përë. Ja, ka. Më duket se ka për pikë. Më duket se ka për pikë. Shojmë pak, qëfar ka? Atere, letra thot, p
pik minus 10, pse s'është plus kjo? Minus 10 pik! Po normale, nane, ke krevati! Ke krevati, nane, si do kesh këto! Sa përsi! Po, Robert, po ku qëllove më djallë? Qëllove më... është një lajmë e mirë, ke fat në dashuri, do të thot kjo. Po, e fat kjo, e fat. Po, pra, po, mirë. E Nejda! Maje, maje, maje. Vaj pak më të shtu, që të kemë. Ta të shpoj? Zgjit ti një. Ta zgjit unë? Po. Dijo, unë vërtit jam autore këtë emisioni, po nuk i ditë unë bata që farkat brënda. Të më beso që unë nuk... Ti se di, unë se di, më ndoj që do më sjellë shtatë. Maja. Jo, ti vetëm zi dhe unë do t'a plasë. Unë do shkoj me këta. Okej. Këtë së përna plasë një. Shpesoj mos më sjellë fatë të keqë. Se pritë si është me fatë. E në balkon, o lullet kanë qenë. O plus o jetë pik, moj Magdalena. Si janë fat i mërë. Jo, nuk do të dojë që unë do shpoj që do të unë basë sa njëse, nuk e dira, ishte fat i mirë. Kjara, jepi të lutëm janë me zëskenës. Ugo, Kjara, ikna mërë sa pikë. Shpesoj të atëve ju usurin e kejsh sot. Lezi, endimojmë dhe Kjarën. Po, pa tjetër. Këtë do zjedësh? Këtë do të zjedësh? Këtë do shpojsh dhe mërë? Unë do të shpoj këtë Sa bukur të ranë kështu si për të dziza. Fati mirë, fati mirë. Këtë pësit të dziza sot, shkëllqen. Luz. Faleminderit. Luz. Afroj qik vaj. Luz 50 pik. No way. E di që zdo, po më vjen kesh. Luz 50 pik, po pëse zdua më? E di që zdo, po më vjen kesh. Zdua, zdua, zdua. Kjara, kjo do të thot që ti ke fat në loj, por jo në dashuri, apo s'ka lidhja? Ja futa ko. S'ka që mos e lindë në kjara, se të dashur e kullem nga të ku. Lej! Unë jam gjithmon aja që i hun bas pikt. Shtu që me fajni. Jo, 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 jo. Unë shpresoj shumë që të të bini në një dënim ose në një pyetje ty që të bëjmë të një gjënë këtë skenë. Se këmë të e marë pik. E forta është dalë minus 50 pik të. O pëse së temi që aje që unë bet pik? Jemi dhe, qimi klari. Që të bjeri e ka, e të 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 një, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Unë bike kjo, 10. Me një goditjet fort. Lej, është një pyetje. Oh, jo. Kemi dy emra italiansot, Lej, Kjara. Kjara. Kushtu e ka vendosur emra? Babi. Babi. Më mjë ledzoj e ti, si përla. Lej, me shiko kushtuan ke deklaruar që Roberti mund të ishte i dashur i ytë nëse nuk do ishte martuar. Tani që është beqarë, që ke për të thonë se na duen pik? Ose që ke për të bërë, një nga të dyja. Robert! O, që ke për të thonë, që ke për të bërë. Për lutem, ti e din ku e kam fatë. Pa një digjit të robi me qene sinqert. Ti bukur i gjatë, tu isha sinqert. Veq me qene qore, apo jo? Mos me deklaru që mund të ishim të dashur, apo jo? Po nuk jemi, nuk jemi. Nuk jemi. Nuk jemi. Shparfoj, që ta Roberti. Kësho po im vetëm në krevat ka. Robert, shpar ke për të thënë? Njët. Po ne mund. Ate, mund të duram një kutë. Berti këtë kapitenë në skuadrë, jo vetë. E këmë posë partnerë. Kështë emisioni për sot. Do të përtejmë. Se jemi përdasëm. Tani, jo, vërtet, jo vërtet, mund t'ju bëj një pytje, ka ndo një mundësi që... Jo, mas se nuk bërë me shku me goca tezës, të goca tezë e kam. Ge goca tezë, kështë thuet së fund me kur kanë. Kështë e bukur, po unë jam beqar. Edhe jo. E mbyllim? E mbyllim. Okej, ne, e mbyllim. E mbyllim se emisioni është i gjatë, e rihapim më vonë. Hajde, Dorina, të shpof qatë u lëmbacin, hajde. Osi do rifesh ti. Unë do rifem. Osi do rifet ti. Ne jemi shoke dhe kemi të drejtë dhe konfidenca të ashtë. Të shpof qatë u lëmbacin, a ka të lëmbacin në dorë, më i vajzë. Të nga të smonë. Po, e kam shoke. Po, ankojt, eftuare që e nga të smonë. E kam shoke në jetë private. Me fjallë të turpshme. Edhe këtë Dorinën, që Dorina... Kani, që të të shpoj? Nami kam, mësë jam shumë e dashur. Po këto më kam bërë si gogol.
Jo, ke gabim. Ti të rrem më keq se kjo. Ja. Kënga këto do të shkojë. Do ta lë ty, se ty s'ta ka asnjëri. O zot, unë që tremem gjithmonë. Numri kapuca. Hajde Dori na çojmë pak fatin tënd. Nuk e dim. Pik plus i. Çajin se kjo. Si fati lek. 50 e një pik. I kemi. Nuk e di ç'është kjo, jesh sikur që është një pik. Nuk e di, po, nuk e di kush e ka shkruajtur këtë, po është ky është buta. Mos të qeshur. Vaj kam një pyetje, mos në kë ka dalë leta këtu për të çënuar ndonjë numër tjetër. 10 pik. Po, 10 pik. E kanë çënuar këtu në fund, po sa kohë na. Dgjoj, e bëjmë kështu. Shpojmë dhe një tullum pas. Nëse bie ndonjë dënim ose pyetje, nëse e realizon të jap 10 pik. E bëjmë kështu. Pa. Okej. Ha. Kemi edhe një tullum pas. Okej. Sa ke numri në jesë për çka? Na tregu si është jetesa në Dubai për të gjithë ata që kanë keq kuptime. Jo në Dubai, në Katar. Ne flasim në Katar. Është me rregulla. Do zbatosh rregulla? Mm -hmm. Jan disa vende që ne duhet të mbulohemi të kyçet. Mm -hmm. Por europianët që punojnë atje mm -hmm. kanë dhe hapësira të tyre që mund jetojnë si në Europë. Kaq, kaq. Mirë, mi morë pikën. Dorina, sa pikë morë? 10, 10. Ja në Europë. Ha me rregull. 11. Je mirë. Tani, të gjën e tullumbacit, e di që jam gjykuar nga skuadra e kuqe më njëherë, e bëra sepse nuk duat mendoni që në për tullumbac nuk ka të vendosur asgjë tjetër. Ka pyetje dhe dënime realisht, por për të qenë transparent e zbulua me Dorinën. Faleminderit balerinat, me duat të jemi. Përcjellim për të kaluar tani në një tjetër moment. Eneda dhe Dorina, e janë ju lutem në mes të skenës. Nuk të bëni të njëjtën gjë, Eneda. Të bëni një gjë tjetër të re që s'kemi bërë ndonjëherë më parë. Okay. Do vendosni kufjet të dyja për një herë. Të dyja keni muzikë. Në tavolinë do jenë pyetje dhe përgjigje. Përgjigje që i përkasin pyetjeve. Do jenë të ngatruara në rast se ju bëni që t'jeni meç pyetje me përgjigje, pra t'jenë ti përkasit e njëjtës pyetje përgjigje, i bie që fitoni pik për të dyja skuadrat. Në rast të kundërt fitoni pik për asnjërin nga skuadrat. Vendosim kufjet, ti ngrini pak zërin që dëgjojnë çfarë do ndodhi. Mos u bëni shoqje të mira. Po ka shumë, ka shumë. Ka shumë volum, shumë bukur ashtu duhet jetë. Ja nisi Enida e para, më njëherë pas Enida flet, kthen përgjigje ti. Okej. Okay. Më dëgjoni? Un jam e para? Ti je para. Ti je dyta. Zgjidh. Enida dëgjova nga veshët. Letra higjenike nga para, pas, apo letra higjenike nga para, pas, apo anasiltas? Aha, sorry, tani kuptova dhe vetë. Letra higjenike nga para, pas, apo anasiltas? Vallaj, më kap ndonjëherë vala eksplorimit të hundës. E të njëta? Nuk e di, do ta marrim vesh më vonë çfarë kemi bërë në transmetim. Kur je në timon? Kur je në timon, bën saçmë? Shtrir se portoj. Po? Jo. Quaj. Më në fund, një më në fund quhet një. 10 pikë domethënë. Se kaq na habi ne. Cili është pozicioni yt i preferuar i seksit? Asnjë lekë kam bërë me clearing. Kështë në nga të randohës. Qa keni bërë? Ka shi një vetën se nuk ja shpjegoj të qfarë keni bërë. Me gjitha të vetëm një mund quet. Vetëm një mund këtë rasis që një. Quet. Që ka okay. Lidhje përgjigja me pyetjen. Okay. Që okay. Kush ishte? Mere vesh transmitim. Okej, okay, pozicionojemi. Nga një pike keni marrë, ja keni quar, ja keni dhuruar skuadrës. Kush mbeti pa loj? Kjala dhe lej. Hajde Kjala dhe lej njerë që e shfar të ju bëjmë ju dyjave. Ju të dyja, si e keni mardoni, një e një këshu jashtë? Një e mi shumë mirë, po së kemi dhe ishë mirë mardoni. Një u remi. Të shumë do, ma hikni. Shumë bukur. Keni rëndë mirë kundështarë. Keni rëndë shumë mirë. Atër, qëfar të ndodhëm ju të dyja? Ka lidhje me kufjet, por të kemi dy goca shumë seksi, që qunat me zi presin Rezi, të si shojnë. Molla,
Nga korça, molla? Jo, jo. Nga dushja? Darda. Moll darde dhe moll korçe. Ah, okej. Okay. Po diskutoni me Robertin okay. diçka, është diçka private, nuk e pse. Po është pa mundur që mos i bëjmë që të kërceni. Që sfida juaj ka lidhje me kërcimin. Çfarë ndon ndër njëra nga ju mbyll veshët, tjetra kërcen? Ajo që ka mbyllur veshët në këtë rast kjar atje starton e parë, duhet të gjesh se cila këngë është ajo që përkërcen, lej, ose, okay. ose të shkosh aty afër të paktën. Dhe unë dhe da që uajmë. Të jetë gjithë dhe bësh pak më vonë. Ti vetëm do kërcesh zemra, në mes të skenës ku afër, ti do kërcesh, për shefin tëndë. Talent ti imi vërtet. Talent ti i vërtet. Jo, një sekund. Jo, vendosi kupje. Janisi, muzik. Jepi, lej. Lej, mos trego, lej. La jeti një. Në të gjenë. Lej, duhet apë shpetimonin. Kjera, ki prasysh që nëse i gjenë, ke fituar pik. Po, po, po. Që që mundohet të gjesh. Edhe ti, në që se tregon, fiton ajo pik. Lej, duhet të gjesh më mirë. Lej, duhet apë shpetimonin. Ishte kënga jote, kiki do ju love me. Lej, duhet apë shpetimonin. Lej, duhet apë shpetimonin. Lej, duhet apë shpetimonin. S'kam fituar din se t'i. Kur ke për t'folur, t'i kolorit, të rutëm që të digjojmë. Are you writing? Jepi, lej, muzik. Muzikën pak më lartë, pak më lartë muzikën. Muzikën. Jo se dalim. Fotoperimet. O Flora, Flori. O Kjara. O Flori. A, Durata. A, jo. Mirjami me të. Se në dalim fruta perimet, pas ta. Ka djesh kam. Ishtë në fundë në. Ha? Ishtë në finale. Nuk e gjem. Nuk e gjem. Do e kisha ngritur lejn, po kam halë se... Edhe mua në letë në dalin fruta perimet edhe. Ta ishë, ta ishë, ta oke. Oke, vendosi. Sinan Hoxha Ambulanza. Iko, që fito të shparë. Vendosi. Po, vendosi. Unë që nga më shumë skandal. E gjithë, Roberti, e gjithë. Muzika nëmër 3. Roberti, Sinan Hoxha Ambulanza. Jepi. Ta e gjithë. Ka prap? Ka prap. Ka edhe dy, në mos ga boj. 5 për Cecilën. Muzik! Mosa, mosa, ashtë ti mosë dhe mata. Ajë së të të pego, ajë së të pego. Ajë së të pego. Oke, pik për Kjarën. Imbajmë, është edhe një e fundit, muzik. Se mund të zhërë, ku që vendosë të këngë me gosë, pa dashë. Okej, e ke gjetur? E, po e bëra mirë, a? E, vej mirë, këtë e qau. Se arro njeri atë momente. Okej, mjafton, mos e vendosë një prapë gabim ju lutën. Mjafton, tani, Kjara, kërcen ti? Rada ime të kërcej, okej. Nuk di gjonë? Jo. Muzikë! Bravo! Bravo! Muzik! Sa këzon Luana kur fitojnë ata, bravo! Bravo! Ta nga troj që së shëndjesht kjo! Shake, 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 mama! Po, jo! Mu të ndimoju? Po, po ndimoju! Edhe pse duhet të ndimoju i skuadra e vetë, po nejse! If you're happy, bravo, bravo. Hey, happy.
and stop your feet? No. What is this? Eci me tjetrën. Muzikën më lart. Kjo është e thjeshtë. Quaj, eci me tjetrën. Laje, laje, krysi roba. Oj, bjëndin, të në luanës? Jo! Shamin, Shamin, e? Laj, laj, lejtës? Jo, lejtës. Jo, laj, laj, Shamin? Shamin e piqaj. E madhe, laj, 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 leckat. Muzika numër 5. Tum, tum, shiko. Drejt, drejt, what? Rihanna. What? Nuk e gjetët. Oke, në mbyllim. Sa jemi me pik? Sa jemi me pik? Apo nuk pikon. Ke gjetër vetëm një, ke gjetër Shamin e Leskave. Jo, jo, gjeti. Gjeti, gjeti. Shumë e bukur, laj, laj, Leskat. Gjeti Shamin e Abijari, Dave. Nuk e ti sa ke gjetër, do ma thot tani me njerë regjia, sa të numroj regjia pikët, ju lutëm dhe njerë Shamin e Abijari, ta ngërcejmë pak të marrë një valë, këtu me të tuarë që kishim qefë. Na ka pikët. Sa bukur, sa bukur! Dani! Mondova! Qfarë ndodhin? Ndodhin një puthje dhe se pash, apo jo? Keqe. Nejse. Okej! Sa jemi me pik, apo ju përkërcenit për vete regjia, ju lutem? 720 me 20. Paka shumë aty, plus minus, aty ku ishtë... 61 pik me 23 pik! Wuuu! Ma di, do në vitë që nga kru ma di, lë më nërë në vjën pa të ati. E kemi në grup. E që se më akuzon, gëzova polisin, se më akuzon që gëzova në skuadrën e kuqe. Jemi në fund të pjesës e parë, e një da më thuaj. Hajde moj që qeke kemi. E në parë mbaj mund që kam lëvizur ruletën, po, edhe kam, ka fituar është këthyre rezultati, kruek, ku dhe kemi fituar ne? Për që shpreson e ndete... Shpreson shumë të kajo. Të rota. Me gjitha të unë them, fitoni ca pikë mira se këtë vit rota nga ka surprizuar. Ashtu? Dhe kanë dojnë shumë merë që aji që ka fituar pikë shumë, ka fituar dhe të rota po ashtu. Okej. Se kanë ndryshuar ca pikë sa gjëra ndej. Ah, okej, dakor. Jemi për pak më të vështirë. Okej. Do e mbyllim pjesën e parë me Robert Berishën, i cili vjen këtu tek unë njerë të pyesim qëfar do këndojmë, qëfar do këndojmë. Aji do këndojmë dashurisë. Edhe fillon me fjallë e parë është dashurova. Dashurova. Sy të shkrua. Këtë dashurove. Sy të bukur. Sy të bukur. Krevetin, fatin, rotën. Aty e kemë njërë gjithë kohës, aty të rrëtë. Shumë këmë pas fat të njëtën me rotë. Me rotë? Po. Okej, ndo një deklarat tjetër? Dashurie kemi? Dashurie, po. Më thuaj? E dua emisionin Shiko Kushluan. Mjafton, kaq mjafton, mjafton. Të orkestra, Roberti, dhe mbyllim të pjesë duke kënduar live, duke kërcyer, dhe të rikëtim në një pjesë të dytë fantastike. Qëndroni me ne. Muzika.
dashurova sy të bukur, sy të djalë zisë, marove më shkatrove më, ama unë dhe dashurova sy të bukur, sy të djalë zisë, marove më shkatrove më, ama unë berinina. Pra ti vetëm qaje, s'pranoje të qeshje, por të risnje si e mare moj, ajde, ajde. Pra ti vetëm qaje, s'pranoje buze qeshje, por të risnje si e mare moj, ajde, ajde. Në pjetore unë jam ullu dhe po pia vetë, veç për ty unë po mendoja moj, asi të tja kaloj shjetës. Në shiko kushluan unë jam ullu dhe po pia vetë, veç për ty unë po mendoja moj, asi të tja kaloj shjetës. Pra ti vetëm qaje, s'pranoje buzë qeshje, por të risnje si e marë moj, ajde, ajde. Pra ti vetëm qaje, s'pranoje të qeshje, por të risnje si e marë moj, ajde, ajde. Loja e preferuar e shqiptarve dhe për sa kohë do të ketë Shiko Kush Luan, do të ketë Do Pas O Plas. Premtojmë. Do e bëjmë betimin sonte? Po. Prit shoh një herë, në skenar s'kam asgjë, por nuk ka probleme, bëjmë një betim. Betohem që. Do e respektojmë dhe e duam. Do e respektojmë dhe e duam. Luana Fjoll. Luana Fjoll. Okej. Nuk ka nevojë më. Nuk e dim sa ure dorën, Robert, nuk e dim sa sekonda, sa minuta kemi në dispozicion, të lutem, më jep përgjigjen e sakt që të kalosh bombën tek lej. Në qofë se s'ka përgjigje, do të thot pas, apo jo? Nuk e di pëse. Do të thot pas, në qofë se s'ka përgjigje. Okej. Në rapem baj dorën që shumë. A mbajmë dhuratën në dorë. Ja nisim, Robert, si vazhdon teksti? O Razilia, mzuri frika. O Razilia, mzuri frika, profesori hyrim si. Bravo, e kalojmë. Çfarë kanë të përbashkët dhëmbët dhe pemët? Jo ashtu drejt. Që bien. Çfarë? Më thuaj një gjë. Që bien. Përbashkët. Lej. Çfarë kanë të përbashkët? Më thuaj një gjë, të lutem. Pemët. Janë bio. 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 Cili është aktori i famshëm francez që xhiroi një film me rrugët e Gjorg Kastrës? Jean Gérard. Jean Gérard Depardieu. Po jo ti jo. Jean, jo. Nuk se, nuk i njoh. E mbaj, nuk ka problem. Mbaj të lutem drejt se. Mbaj drejt se na vrave. Mbaj drejt se na vrave. Nëse je duke luajtur tavull, cili është numri më i madh i zarave që mund të të bjerë? Teta. Kjo është fikse për ne. E kalojmë te Dorina. Cilat janë dy shkronja të veçanta të alfabetit shqip që mund t'i shkruajmë në kompjuter duke shtypur disa taste? Shkronja është O-ja? Jo. Jo, zero është E-ja. Më le dzobe ka fjë. Oke, e mbaj. Me ndova zero dhe onë. Q-ja. Dikur ka qenë student aktiv e sot një politikan e sukseshëm. Shi foton dhe më thuaj emrin. Në monitor. Kjo është? Albin Kurti. Albin Kurti? Albin Kurti. E kalojmë te Florian. Binaj, me sy të hapur nuk e gjenë, por nëse i mban mbyllur, a i të vjenë.
Gjumi! Gjumi, e kajnë. Zi me ta thonë. Rezi, dy vëlezër ishin ullur në një pish. Kush e kapi pari mollën që ra nga Pema, vëllai i madh apo ai i vogël? Asnjëri molla, se do ta kapi. Se Pema e pishës nuk bën moll. Pema pishës nuk bën moll. Cili personazh historik ka luajtur aktori Timo Flokun në filmin Liria Vdekje? Çerçisopulli. E kanë të kjara? Sa ministra nga Kosova ka aktualisht qeveria shqiptare? Ty. Shumë bukur. Besa Shaini dhe Gencakaj. Dani, cili është insekti që e ka jetën të varur në një fije? Dani Uledor. E ka nëmë të Roberti. Shpejt. Cili është kepi në plekun Adriatikut ku ndodhet dhe një kalam mesjetare? Kepi i? Gjuzës. Në rë fillon. Ronit. Jo, i Rodonit. Shabanit. Cila figur shfaqet në ikonën e WhatsAppit? Cila figur? Mona Lisa. Shfaqet. Çfarë figure shfaqet? Ç'është ajo gjë jeshile? Smiley face? Ajo. Telefon. A telefonit? A WhatsAppit, bravo. Krejt e imës si sheqer, përvolon si prush në ver. Çfarë është? Gusha. Po ti më shih më djalë, se nuk kam se të ta them. Gusha. Vazhdojmë. Cili është ky produkt që njihet si produkti tipik i Kosovës? Shih në foto të lutem. Sujuku. Sujuku. E kanë shumë të shpejtë te. Ule dorë. Jo, ashtu drejt. Ti. Cila fjalë? Gabimisht në fjalor. Cila fjalë shkruhet gabimisht në fjalor? Gabimisht. Vetë fjala gabimisht, ka vetëm Dorina. Cili është objekti nga i cili mund të pim që ka gryk por nuk ka kokë? Çfarë këto pyetje? Shishja, kalojmë te Flori. Jam plasi mua tash. Çfarë ka brenda librit matematikës që duhen zgjidhur rregullisht? Ekuacione. Problema. E kalojmë. Si quhet punimi artizanal që shihni në foto? Shih foton dhe më thuaj. Centro. Centro. Cili është i vetmi frut që i ka farat në sipërfaqe? Rrush leshtrydhe. Jo, lut. Rrush leshtrydhe. Rrush leshtrydhe. Rrush me leshtrydhe. Pa në kamun. Oke, kjo ishte o paso plas, minus 10 pik për skuadrën e kuqe. Dhe që ka përmoje së vajtë. O hajtë e luje që i cek. Plasjen e bombës e Neda me minus 10 pikë qymore. Si ke reaguar? Si ke reaguar? Do gëzohemi tani Rezi? Absolutisht. Okay. Në fund, siç që erdha kë unë. Erdha. Faleminderit. Kemi nderin të kemi Luanën sot. O zot. Okej, shtojmë pak momentin. Fytyrën që ka bërë Neda. Siri bukur, siri. E pas kam luar gjysmë portretit. Bum, bum. Ta. Rrush leshtrydhe. E ke vralluar me sukses, ë? Shumë. Më shumë jam tremurun se ti vazhdoj tremë unë më shumë se të ftuarit. Sepse ndodhi përpara se ta zmendoja. E kishe mendin te rrushi dhe rrush leshtrydhe. Okej, sa jemi me pikë në këtë pjesë të dytë? Ka marrë njëri llogarit? 440 me 6. 440 skuadra Blumi, 6 pikë skuadra e kuqe. Jo. Jo. Shipo, u gëzove atë ta? Luana. Por nuk është kështu në fakt. Më thoni. Do të them 61 skuadra blu me 33 skuadra e kuqe. E di që po shikoja tani pregatitu se mas 2-3 puntatash sincerisht do t'imitoj në mënyrë të përkryer. Je njeri u i vetëm që mund t'imitojsh perfekt. Ke disa gjëra aq të bukura sa do qeshin me sa po të thoja që ke filluar të më imitosh sepse erdhe të ku unë afer me këtë gishtin tim të gjatë. Me gishtin të gjatë, me gishtin të gjatë, me duar të tua që pas di puntatash. Okej. Ke edhe të tjera. Flas shumë dure me këmbun. Mirë, tani, çfarë do ndodhi? Duke qenë se kam të ftuar zotin Ramadan Krasniqi që jam e lumtur, ndër të tjera që kam edhe një bashkëpunim me të shumë të mirë. Jam e lumtur që e kam dësonte në Shikoku Shluan. Do doja shumë Dani të vijë të pozicionoje përball meje, sepse sfidën tënde do e luajmë bashkë. Unë në fakt nuk kam luajtur asnjëherë në këtë sezon tek me një personazh, por dua që këtë herë të luajmë me ty. Faleminderit. Do fitosh pikë për skuadrën tënde, do fitoj pikë për ju. Bëni tifo për mua. Faleminderit Luana. Unë për ju. Luana, faleminderit. Çfarë ndodh? Do i bëjmë pyetje njëri tjetrit. Në rast se refuzojmë të përgjigjemi,
do pim nga një shocë që e kanë skuadrat kundështare. Kemi nga 4 pyetje se cili. Të lutem Eja Balerina, shpërndajmë pyet ne pa i parë, po ashtu kartonat. I pam tashmë, i pam. Dani, unë kam pyetjet tua, ti ke pyetjet e mia. Po janis unë e para. Që ka shkruar aty ndo një gjë? Se për që ka, mos vithuaj. Se e ti që si janë tërguar të këshin stafi, se i heq nga punë. Okej, okay, Dani, a jemi gati? Të rjetë në skenë, një nga këngëtarët më të dashër për publikun shqiptar, karriera jote ka nisur që kur ke qenë 14 vjeç, a është i saktë ju informacion? Po? Pak ma shumë për s'ka lidhje, njëjtë. Sa vjeç ke qenë kur ke shkel për herë të parë në skenë? 14 vjeç. 14, pra jemi në rregull. Artistët e kanë një këngë që ju shënjon karrierën, cila është e jotja ose cila prej këngëve tua është dedikimi më i bukur? Po, prej këngëve të mia ka shumë, po ajo e cila ka filluar është me tekst Ndjerit Hivzi Krasniqi, e ka kompozuar Afri Macula, ti që fike shpirtin tim. Është dedikim? Apo ja? Jo, kjo me mu nuk ka lidhje, asni okay. Këngë realitet me mu nuk ka lidhje. Asni këngë e jotja? Ja, asni herë. Okay. Dhe me thonë, tekst shkru si e ka shkru, kompozitori e ka komponu, puna e me okuan veç me shku me këndu. Okej, okay. Mirë, si pasi e kjo është njën karirën tënde. Okej, okay. E ke kaluar me sukses. Nuk do pish asgjë, ke marrë 10 pikë të tua, nuk thash që për çdo përgjigje pyetjeve kemi 10 pikë dhe për çdo të pirë kemi nga një pikë, kështu që 10 pikë skuadra e kuqe i mori me një herë. Dani, pyetjen tënde për mua, se më sipër pres. Dua të shpesh sa më parë të pyetja ime. I di pak a shumë pyetjet e stafit, se tjetat pyetje do bëjnë e di. Luana, prej vitesh pjesë e skenës. I pas kanë bërë shumë. Me lule. Njëherë si personazh që punon dhe realizon atë që e dëshiron. Faleminderit. Por ne duam të dim. Cila është ajo gjë që ende nuk e arritur ta realizosh? Si ka dalë që thjesht, domethënë? Më the, ha? Çka kam për të thirr? Kam andej unë, kam andej nga skuadra kundërshtare. Ky është ujë me krip. Ujë me krip. Nuk kemi gjërat mira fare, kemi vetëm ujë me krip. Çfarë është ajo? Kjo është mustard me ketçap. Të marr një pikë, të marr 10 pikë. Na duan pikët, Luan, të lutem, Luana. Eneda ka raki me gjethe dafine. Jo, unë kam vaj me, kjo nuk është e keqe, me erza, me krip edhe me qep. Si ka fare e keqe, më gjë e mirë, më gjë e shishme për të pirë. Ka një gjë e zgjellur. Ne çfarë ke? Si thoni vinegar? Uthull. Jo, mos më ngjarë. Vinegar. Vetëm uthull, kështu është. Uthull. Është e mira. Luana, do të refuzoj të pi. Tani, kur refuzoj të pi duhet të përgjigjem. E di çfarë ndodh? Nuk është se nuk e kam në mend, pra e di saktësisht se çfarë nuk kam realizuar ende. Dyshimi i vetëm është ja duhet ta them në kamerë apo jo, sepse thuje. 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 Zakonisht, kam shumë qejf ti bëj gjërat, edhe veprat flasin vetë, sesa ti them dhe ku i diet, ndoshta nuk realizoj dot. Megjithatë, okay, po punoj fort. Po kush drejt kësaj gjëje, ëndra ime gjithmonë ka qenë që të vinë në ndihmë fëmijëve në nevojë, duke qenë se janë pritur vetë pa baba, kështu që bravo. E thëmë në Shqip, dua shumë që një ditë ke mundësi të ndihmoj të gjithë njerëzit në nevojë. Kjo ka qenë gjithmonë gjë që kam dashur për të realizuar. Okej, okay, mjafton. Okej. Okay. Okej, okay. Se na, se emocionuam tani. Dani, e harrova fare që kam pyetjen për të bërë. Një nga personazhet që paguhesh më shumë dhe për faktin që ke 4 dekada në skenë. Sa ka qenë shpenzimi yt më i madh dhe për çfarë? Nëse nuk të përgjigjesh për shpenzimin, ne duam shifrën, a? Duam shifrën, Dani. Të bajta bëll më hatër tani. Shpia, shpia. Se unë e shkreta u shpreja, u emocionova. Makina, nuk të liroj. Shpia. Mendoj që nuk është jam shumë siklet. Me thonë, muj me thonë, po... Ky kandi i cili përna përcidh, ndoshta e pranon jo në njërë tregu, përshkak se një shtrej se njerëzve kanë shumë probleme ekonomike. E drejt.
Edhe tash pse Zoti i Madh neve na ka jep këtë dhunti edhe na fitojm pak më tepër, atëherë nuk do ishte e duhur për ta thënë. Nuk është, ha. Po unë i du kerët e reja, edhe pala vdat, i blej i pari në Kosovë. E dim pak të informacioni, shumë e apasionuar atër... pas makinave. Shifrë do në thuash, apo do pim nga një teke? Dani, thua jo. Shifrën se mi kish me pik. Dani, ke shëllim du. Qëfar kemi për të pje për Dani, në prezentojnë pak. Ku ka hirë. Jo, buje shifrën se do hirë. Hirë, pik, okej, okay. Izbulojmë, izbulojmë. Kjo është pështim e kalit. Jo, nuk është pështim e kalit. Dani, mos më shi ashtu. Qëfar është Robert? Kjo është ndjersa e nërsetullave të lepërit. Me çokoladë dhe diçka se ti. Ata po t'joshin që ti ta pish, okay. Po ti nuk duhet ta pish. Një makinë si thua ta asgjë për një këngëtar si ty. Jam shumë sikret, po pe thamë. Dhe thuash. Ne të kuptojnë që shdojnë. Për shambull, djallit ja kom ble një Ferrari, ajo është... Dje ca kushtë një Ferrari. Jo, varjojnë nga 100 dhe në 600 dhe 1 milion euro. Na thuaj shifrën. Ose 300.000 ndëruar. 300.000 falenderit. Mjaftoj. Dani, më vjen shumë kjo që më ka bënë në siklet. Më falë, të kërkoj falë publike. Po kjo emisioni është qikë shu i vështirë. Hajtë se më siguri ka mund një pyetje tjetër të vështirë, Dani. Ma këthen. Jepi, ma lezo. Sa ku shka me më shajtë. Jo, jo, jo. Sa po e the që e ke shumë vështirë, përgjia që dhe për pare se të atuar shifrën ishte shumë e sakë, që askush nuk do të shaj. Më thuaj. Pytja, që e bëjmë shumë personajëve tëftuar në shiko kush luan. Jetën private, ha? Po, sot duhet të tërgosh cilë është vesit my catch. Vesi my catch? Vesit my catch. Ja hodhe, ha? Se më prisja që... Sa të ecën me... Sa të ecën. Nuk është pyta kur të martohesh, jo pa mera. Vesi my catch, pa të prita pra, se ja bëjmë shumë personajëve. Vesi my catch. Po më thoni ju se ju punoni me mua prej kaq kohësh. Cili është vesi më i keq? Vesi jot më i keq. Ta them. Po Fifi, më ndihmo se nuk më vjen asgjë. Domethën vesi është një gjë pa cilën ti s'e çdo dorë. Ta them unë. Nëse jam e saktë. Ta them unë çfarë vesi ke? Perfeksioni? Ti ke një vesë shumë të keq. Ti as faqe nuk lebe të puthë vëlla. Je bukur vetëm të pa. Kjo është vesi mirë. Vesi jot më i keq. Bëu më dashur më vaj. Unë, nëse quhet kjo për përgjigje, do e them, nëse nuk quhet, do më thënë... Quhet, Allah, si jo, është vesi keq kjo. Mirë, mirë, jo, po them një gjë tjetër. Jam keq me marrë. Marrë pisë kemi tonë. Jo, sepse e kam rregulluar atë gjën se jam varet, pse ta them? Bravo. Si jam varet keq me orarët. Jo, jo, asi vet, bravo. Vjen orar, vjen para. Vesi më keq, nëse thua, nëse mund të konsiderohet, nëse jo do pipien, kam përshtypjen se jam shumë e fiksuar pas të punuarit. Pra nëse kam një 10 minutë shtë lirë, nuk rritë do të kotë. Të ta konfirmojmë ne. Që me ndoj që është këtyre në një ves, të ta konfirmojmë ne. Që njësë dhe mi të dashër, nuk nashën shumë duke qëndruar me mu, si jam gjithë kohës që atë bëjmë të një punë, të punojmë, kam këtë kam atë për të bërë dhe nuk e shfrytëzoj kur kohën e lirë. Na pyet ne për të luana, s'ke pse vet vlerësoj. Quhet kjo? Quhet kjo apo ta pi? Na pyet ne. Quhet. Do pi shirën? Quhet apo të pi? A quhet ves? Nuk quhet ves? Gjë e mirë. Luana. Edhe nëse Luana, quhet ves, nuk quhet ves i keq. Po nuk është se kam të një ves, pra që më vjen ndërmend, nëse kam më ndihmoni dhe e them se kam kompleks, më thuaj. Kam një ves. Atëre pije Luana. Nuk ka asnjë gjë për shembull pa qep, ose kam një ves, hypin makinë dhe jap gaz. Të mësohesh të japësh përgjigje për veten se na çmendë. Jo, më nuk kam fare asnjë nga këto vezët. Po gënje më që të shpëtohet marrë pije këta. Po rezi për rrimin. Një gjë për të pirë. Një gjë për të pirë. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Jo, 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 jo. Mos ma quaj. Nuk kam asgjë për të thënë, do vetëm, nuk kam. Thuj, thuj diçka. Ky është i mirë. Vaj. Beson mua. Po ti na e thënë se janë shumë shpifta. Betohem se diçka them, cigaren se pi. Alkolin jo. Po mirë, thuj, lypi më shumë sa që duhet pinaj sa. Është një gjë që ja hedhim suflaçeve. Suflaçe. Kështu që ti çike dhe shnet. Pa kamaruria. Okej. Shtyhet. Faleminderit. Shtyje. Shtyje. Okej. Ndërkohë që regjia na kënaq me këtë këngën tonë, faleminderit shumë, i shkon kësaj loje. Bukur. Dani. Këngëtari që sheh si rivalin tënd në muzikë, më thuaj emrin. Cili është? Shqiptar po mendon? Shqiptar. Asnjë hiç. S'ke fare. Asnjë. Oh. Diko ka shumë
këngëtar edhe këngëtare që kënojnë shumë mirë për mu. Nëse ja nisi me përmend dikon, e nuk e përmendi dikon atër me dhe që nuk është në regull, ka shumë, do më thonë, si të ju në Shqipni, si të nënë Kosovë, apo Macedonia, apo kudo që ka shqiptarë që kënojnë, ka shumë. A, diplomat që jeti, Dani. Nësë jëmë diplomat, fajnë. O, diplomat që jeti. Pije. Êshtë i pije, së të ta. Qëpar është? Êshtë i pije. Êshtë i pije, është i pije. Jo, nuk ka lidhe që jëmë i pije, po në basi veç, po më bon pytje, po më bon pytje, atëherë, po flasë, Robjo këtu, po flasë për këngëtar mashkuj. Unë jëmë këngëtar i par shqiptar që ja kom njësë me këndu në lokale. Meriton dhurat të kitje? Po. Do me thonë, me 31 vetor mu më bohen 48 vjetë, pa ndërprej të kënu. 28 vjetë në skenë? 28 vjetë, po. Pa ndërprej. Legend. Edhe... Ndash përlavdojnë dhe ndash jo, Robi, po 99.99% krejt këngëtarve mundohen me emitu Danin që shveshet, që shëmban mikrofonin, edhe mundohen pak me knu si kurune. Si e super zotëri, nuk kanë hajë. Falenderit shumë. Mirë, përgjigje e Danit quen, sepse versionin përgjigje së ti është kjo. Shkoj me pyetjen për mua, Danit. Po. Shumë fjallë e rëndë. Fjallë e rëndë? Po, për mu për mdoket. Edhe provokuse. Dhe i pushaj. Si pas teje, cila është moderatorja më e keqe në Top Channel? Pa, po të zbojt ke pyti tani. Të përgjishë mu në Luan, që ke kapitenin e grupit të... A bën me ndrua. Luan, ke kapitenin. Po, që e të vështë Jaku, bla. Do e them. Do më thonë, mu më kam provoku keq, ta shtë të ty për të provokoj keq. Ma këteve shpejt. Moderatorja... Më pak e mirë, mund të gjuajmë kështu se jo e keqe. Se e keqe situat. Po këtu përshune keqe. Për faktin që punon në Top Channel, ka një program të sajnë, ku shdo qoftë është moderatore e mirë. Nuk ka moderatore të keqe në Top Channel. Ska! Vjen pikë për Luanër, vete për përgjishen. Nëse do ishte këtë pyetja ndryshe, moderatoret në Shqipëri, ndoshta mund të edhe të mendoja për ndonjë emër. Në Top Channel nuk ka moderatore të keqe. Jemi gjitha njëra më mirë se tjetër. A shef që kemi në ekipë. Do më thonë, përdojnë me në mujtë. Po vërë, të kishim lutë, shu që më fillim, në të ishim 50 pikë para. Me mu e ka finatë, vërëtet. Dani, hajde. Pyetja e fundit. Edhepse artistët duket sikur kanë lindur për të kënaqur publikun, kanë edhe ato momentet e tyre të vështira. Cili është momenti më i vështirë në jetën tënde personale dhe aji në jetën tënde profesionale? Më duhen dy momente. Para shumë kohë nuk e di sakt kur në Amerikë, isha të kënu një kangë dyrbetit, edhe musafirët për para meje ullun, edhe të kënu një kangë dyrbetit një musafire, një zoj ka i ke krejtë kohen. Edhe qaqë më dhemë të edhe unë e u mërzita edhe u emocionova edhe mërë shumë keqë, me nëzi pisha kangën sa ma shpejt me përfundu se më dhemë ka e gruja që shkajke. Që e ke përjetuar keqët e ti partë? E dhe në ke përjetuar keqët. Në jetën personale? Në jetën personale, kërë më ka vdek gruja. Êshtë e dimshme, kështë që nuk dua të flasim më tej, sepse është momenti vështirë. Kështë që e kalojme sportivitet. Falem deri që e ndave me ne dhe që jetën. Kemi një pyetje fundit për mua. Që duhet jetë për jetën private. Do prekim një temë që ti nuk dëshiron shumë të flasësh. Cile është mesajji që dhe t'i jepje të gjithë vajzave që fatkecisht mungon figura atërore duke qenë si ti dhe familia jote, jeni shembul që mund t'ja dilni. Sa pyti e bukur? Pyti e bukur? E bukur. Ju e dini besoj që kjo emisioni quhet Shikoku Shluan dhe këtu njerëzit luajnë, qeshin, gëzojnë dhe nuk vendosen në emocion, apo jo? Se po e bëjmë si emision... Që posta për te? Që fix. Alo, e ka rëmija. Floro, futu Floro, alo, e ka rëmija. Da, direkt e Floro. Jo, rasja, më kuako, ma. Mesajë. Nuk do refuzoja që të përgjigjesh, a? Sepse... Pyetja është e mirë.
Unë kam thënë këtë gjë, nuk preferoj fare të flas sepse absolutisht është moment i vështirë. Unë jam rritur në një familje vetëm me vajza, vetëm me femra. Gjithçka që është arritur është bërë me forcën e femrës, me heroinën, me mamin. Unë mendoj që femrat dhe zëri i femrës është më i fuqishmi që ka bota. Është qenia më e fuqishme që ka bota. Bravo. Nëse ka një sinim femra, ja dhe. Nëse femrat bëhen bashkë, e mbështesin njëra tjetrën, nuk ka gjë që do imposhti dhe nuk ka gjë që s'mund ta realizojnë. Kështu që mesazhi im është bëhuni të forta dhe dilni vetë se mundeni. Bravo. E mbyllëm. O zotë emocionuar se ovo. Dan, faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. O Luana, të na bonemi, Luana, të na bonemi. Fix, pra, nuk e ti qishti kjo. Në bonem. Top 10. Okej, mirë, e kalojmë si moment. Nuk duhet më të bëjmë emisionin të tilë, se njerëzit janë mësuar që në shiko kush luan të qeshin fort. Dhe ne do rikthehemi që të qeshin fort me njerëzit tani me një herë me lojën e radhës. Çfarë do ndodhi? O lej, po pse po qanë në dritë? Okej. O zotë farë mëra. Jam ka forre. Kanë që sytë me lotë. Jam ka forre. Mirë. Okej, se do ju bëjt qanë me vërtet tani. Eja lej dhe Kjara me muar në mes të skenës. Ato bëftë në na. Okej, do në ndimojnë pak kapitenet. Do i rikëtim situatën tërsisht, sepse do i rikëtim këmbët në. Qëpa ndonë? Në këmbët në, kemi 5 kutia të të cilat. Kjo është ka në të gjërat e shpifura shumë. Në fakt, më shumë se të shpifura janë të frikshme shumë. Kështu që do duhet e ishtë në këpucët dhe të zbuloni këmbët tuaja të bukra, të hypni të shkallët dhe të arini avash-avash duku përgjigjur pyetjeve tek e mesit, të kutia e mesit, e cila është pyetja për bashkët. Nëse refuzoni të përgjigjeni, Kjarë dhe Lej do duhet të fusni këmbët në kuti. Në rast të kundërt, keni 10 pikë për përgjigje. Okej. Okej? E fillojmë? Atere, vazhdojmë me Lejn? Atere, do t'ja shpjegojmë njerë. Këtu brënda, ti nuk e di se çfarë ka, por tani që do t'a shikosh, kemi balt me krimba toke të mbas shiu. Shumë gjërë që levizin. E ke gabim, ato nuk levizin, anë të gjalla më shumë se unë dhe ti. Tani do përgjigje se në të kundër të ofusës shkëmbën brënda. Si e ke marrë dhe një me krimbat? Zakonisht në mbas dite e ha, se para ti që më bëjnë keqë. Nuk të bëjnë asë gjë. Skan asë dhëmb, asë sy, asë vesh, asë fund, asë gjë. Në ka njëri më të mirë se krimbi s'ka. Janë thirë salqiche të levizshme. Jo salqiche, po pleskavitza. Atere, me qënë se tani ke këthyër futbolistët si një opcion për të dashurit e tu. Në thuaj një futbolist që ka flirtuar me ty, ose do në thuash se zbën njërin nga futbolistët që unë dua, që ti flirton me atë. Do më dojmë, flirton... Që të i beqarë se putën hau. E një da pushot i të kjene. Futbolistët normalisht në nga të mojnë, se... Ose të reja jemi... Futbolistët në nga të mojnë dhe neve. Jo, futbolistët sigurisht, se ne të tjeret në aktorë, ne zgatojmë, ne... Ka një që e dua. Babajnë tim Orhan Kraja, që ka qenë futbolist. Nuk quen ke Luana dhe ke familia nuk quen. Jo, stop, ja, ja. Ke Luana dhe ke familia nuk quen. Tani me i mirë një shoku burrit motrës. Dej, në duaj një që ka flirtuar me ty. Flirt tim quen edhe një shikim shumë. Po, po. Po, jo, ku se gjithë kom dajen, kam flirtuar. Ja, edhe përgjithë, edhe përgjithë. E, me gjithë kom dajen. Bravo. Ka flirtuar me gjithë kom dajen. Amë mos ta shofare që ashtë? Jo, të ta shosh, Kjara. Ti mos e shisht, por unë du ta them, Kjara. Okej, dhe këtu kemi... O, o, zot. Këtu kemi një gjalla. Gjalla. Janë të levisme. Êshtë gjallë? Êshtë gjallë? Po, janë gjalla, ja. Jo, në, ku se kapë, mos është Fredi. Kjo është Kusazania, kjo është Laerti, kjo është... Oh, fa. Pyetja për ty është, ta shëtheme të thonë se historinë mes një këngëtari dhe një prezentuesje e prish nëna ti. A është e vërtet? Jo, nuk është e vërtet. Me gjithë që nga kjo, kush e prish? Qëfar e prish? Po. Po, vartë nga situata, tani. Vartë ka situatat të ndryshme. Po, mami nuk e prish. Mami e ndreqë. Ska punë, është i ashtë kësaj gjë. Pra, vjera që nga e mirë. Okej. Vjerën? Ja, quajmë Kjarës.
E di? Sa mos bie padari. Atëre, vazhdojmë direkt zemër. Thuhet se ke rrëzuar nga froni. Kesh më rreth. Ke rrëfruar nga zroni. Ke rrëzuar nga froni Ilda Belerin. Thuhet. Thon. Tani, sa penges ka qenë ajo për ty, sa shkove ti dhe i zure vendi që më në fund shpëtuan edhe a. Atëherë, unë vendin nuk ja zura. Afrohemi ndërkohë të shohësh se çka ke. Përgjigju mirë me vëmendje sepse ke pupla, baltë dhe ujë të qelbur, siç e ndjen nga aroma, ka dhe zorr. Kjo është, ke parasysh eau de parfum, eau de toilette? Po. Kjo është eau de toilette. Kjo është eau de hale. Ah? Eau de hale është më një stad më lart. Mos i ikim pyetjes, Rezi. Okej. Okay. Atëherë tirim pyetjes. Është më, është e vërtetë që jo, nuk e kam, se mbretëresha nuk rrëzot nga froni kaq kollaj. Mbretëresha? Po mbretëresha quaj të, se fronin mbretëresha e ka. Thuhet se ke rrëzuar nga froni Ilda, froni asaj ku ishte, jo okay, froni mbretëresha. Po, le të themi një... Jo e feti, se thash unë. Dejeta këte përgjigjën si që dëshëron, vazhdo. Oke, okay. Nuk e kam rrëzuar Ildën, fare, Ilda ka ndruar teritor, pjesë e familje son, pjesë e top qenot dhe i uroj gjithat mirat. Kjara, Kjara, tani për ty është kjo këtu. Muhu. Sharosh. Hisla, rishna, irishna, janë shumë gjëra që mund të ketë dhe në insekt nga ato që s'ke qefti. Uza më dritë. Dhe pyetja është kjo. Ke bërë ndërhyrje tjetër estetike përveç buzëve që e ke pranuar, nëse po çfarë? Shi prap pyetit, po apo jo? Po. Kur e po, pas kam jo, pranuar? Jo. E pastaj, si fiton skuadra blu? Në fakt, nuk e kam pranuar të pjesën e buzëve, nuk e di ku e keni lexuar. Pyetja e tregon që ti e ke pranuar. Por nuk e kam pranuar dhe nuk do pranoj asgjë, sepse për momentin nuk është se kam bërë në një ndërhyrje. Kur ta bëj, do ta pranoj me shumë shqef. Ke bërë buzët? Jo. Se mos do të atë pjesën e provës, ti. Bravo. Amase do shkoj të bëj sy tash operacion, se nuk po më shikojnë mirë mua. Vazhdoj. Kjo vjen për të dyja. Kjo vjen për të dyja si pyetje. Tani, trajnë. Do përgjigjeni ose në të fundit, ku janë zorr, plënc dhe lëngë, u babu bra. Kjo është xhup pule. Xhup pule. Dhe lëngë gjak. Okej, mjafton. Lëkur pule dhe zorr. Nuk duam ta dim kush është. Është një kastravestiti. Atëherë na thoni emri. Atëherë në zemrat e Kjarës edhe të Leit. A ka dikë brenda, domethënë brenda përveç familjarëve dhe këtyre që janë të shikoj kushtuan, se do të përgjigjesh siç parë, dhe nëse po, k, na jepni emrin ose fillimin e gërmës parë. E do spanjisht, Kjarës el hombre que está en tu corazón. Ti e mora vesh. E mora vesh. Se me paragalua ti me kopes të thala, sa në fiqe me kopes. Oqi, oqi. Oqi, pa ka të laveno sere. Ashtë, ajde malaka. Tu përgjirë më në para? Po, tani nëse s'ka, nëse nuk ka. Në shpej se po të mbyllin të erë në keqe që po vjenë. Ki që që, ki nën që nën që. Nëse s'ka. Jo, emri, se që e ke një e ke, e din të gjithë. Ua, po ku që shki? O, paparazë punon, më vjen keqë. Për që jenë paparazët? Paparazët, okej. Okej, po. Ku është ki mashkulli, është bërë nga ke zemra jote ki mashkulli. Se ku? Emri, shpejt. Ha, me qa fillon? Me P, me N, me R. Me P. Me P. Pasa emri Petrit, bravo i qofë. Pak zosh. Me ile, se ti po më thoi shpaj që nuk ka asnjë mashkull në zemrën time. Shë këtë e ka për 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 nuk kam unë. S'ke vërtet asi? Jo, nuk kam. Robert fiku në aksion sot se që ka i lirë, si shta shpar. Oke, e mbyllim sfidën. E mbyllim sfidën. Dorina, ti mbash shpërtrime. Do të provosh në një. E provon? Sa? E provon? Sa? Ua, më trime. Ua, pero, ua, pero, ua, pero, ua, pero, ua, pero, pranon të fusi këmbët vetë. Goca më trime, pranon të fusi këmbët vetë, për sa pik? Marim 100. Të ngopemi. Jo. Të mosët e prata. Jo. Blan, 50. Mos i fut ke njala ti për 100, fut i këtu ke këto. 50, jo, vetëm dhe, jo, basta. Janë të gjalla, kjo janë më pak pika, to janë 10 pik. 10? 10 pik janë ato. Ok, 10, për e nejdo e për 10. 50 kemi zonë. Ha?
Zemër, shqit si apin gojnë, Luan, shqit si apin gojnë, këtë vëndëm shqit gojnë si apa, jo. 10 pik për Dorinën. Nuk të bëjnë gjë, o, Dorinë, se në shumë. O, Dorinë, nuk të hamë, bëjnë të dyja. Bëjnë të dyja, këtë për Dorinë. Shko se mësë më hajnë. Nuk i fute dot, nuk i merë dot. Bravo. 10 pik Dorinë. Në këtë fund pjesët të dytë do e mbyllim me Eneda Tarifën, e cila do këndoj çfarë. Eja i qik Eneda. Unë do të këndoj këngën që sa po kam publikuar quhet Mas Gjatë Dorë. Që është fantastike. Faleminderit shumë. Kam një pyetje për këtë këngën, se me qenë se i ka pëlqyer të gjithë shqiptarve, duam shumë të dim a është dedikim? Një? Jo, nuk është dedikim. I përket më shumë Florit apo ty kjo këngë? Ka shumë Flor dhe shumë Ened edhe shumë shqiptar. Edhe shumë njerëz që duan. Pa diskutim, të urojmë shumë suksese. Faleminderit. Që sa më parë dyshim që do na nderosh. Skena është për ty të orkestra. Ne të shkëpunemi kështu në këtë pjesë të dytë për të rikthyer si qeshini në Shikokush Luan, me shumë adrenalin, me shumë lëra të mira, në pjesë të 34, pas pak. Eneda! Më krisët jeta e shikon, vrau vetja për gjithmo. Lermo, lermo, në jetën të dhe mos më këthemo. Në jetën ti me mos u bë për mua helmo. Edhe bashk edhe të ndar, duar për ty kam vën në zjarë. Të dhjemi afër në kremi, vetëm unë po pi e shpirti. Ado ma zjasë është dorë, ado ma zjasë është dorë.
vazhdon të jesh në gjendjen e këngës, ë? Ja, po më kalon, avash avash. E shoh që ke gjendje vazhdon. Më kap emocioni, është vërtet. S'ka se mos të kap emocioni madh super këngë. Faleminderit. Mirë. Çfarë do bëjmë tek pjesa e tretë? Dorina Mema ka qëndruar shumë e qetë. Sfidën e saj nuk e ka realizuar ende. Do thonë ju po edhe Roberti dhe Eneda nuk është se kanë bërë ndonjë sfidë. Është e vërtetë. Do bëjnë vetëm pas Dorinës. Dhe nuk do bëjnë sfidë çfarë do. Robert, ke shift të martojmë sërish? Nejse. Dorina, janë me skenës. Dorina! Që jo ke super trup, s'kam nevojë të ta them se e din gjithë. Por që ke nevojë të na bësh ne tirve me super trup, ke nevojë. Do ju ushtrojmë pak gocat e bukura që kemi? Okej. Kja Rali, do na ushtroj pak Dorina? E ne ta preferon të ti të bësh sa ushtrime? Se jo, pa tjetër. Sa sportive që e ka. Me një dhe një bërë bashkë. Kon, erë, në 2014. Që që i ti paka shumë? Po, a hju në konkurim apo jo? Ty, jam në loj apo jo? Je në loj, pa diskutim. Pa diskutim. Atër do pozicionojme mbrapa? Vetëm është problemi unë po ikë se do unë të prezantoj akoma, kështu që nuk besoj që kam më frym pas ushtrimeve tua të prezantoj. Kështu që po ju le vetëm. Më keni kërkuar ushtrimet e këmbëve që ne mund t'i realizojmë. Të heqim takat? Okej. Okay, ja. Ti do qëndrosh ashtu. Vazhdoj? Atëherë, po fal. Squat. Do pak muzikë si si ushtroni unë palestra me muzikë. Regjia na ndihmo pak squat. Bravo. Japim KMC supet. Maja e gishtit 10 gradë. Gjuri shoqëron hapjen drejt majës së gishtit. Atër fustane, kamera të anash, sepse jemi me fustane, vazhdem. Ulemi karika, okej? Okay? Në duke nga? Qojemi, të qojemi kujtës gjunjët, gjunjët janë morë punë dhe kanë gjelë, nuk duhet i përplasim. Një, but, një frym është një ushtrim. Marim frym, gjerim frym, vazhdem. Një, hop, dy, hop, tre, kare, pes, jas, shtam, tet, qëndrojt, Ulu. Jo me pantolla, e reda. Atër dopja, vazhdem. Një, dy, tre, frim, katër, pes, gjasht, papa, qëndrojmë. Të keqen, dhe vizit gjisht atit. Oke? Dhe vizit gjisht. Vazhdem. Ashtu, ja, dy është me prim. Oh, të keqen, ha. Dali këtu! Shko për jatë i falë. Ashtë dhe primë. Kale dhe. Në ma tjetë? Anë tjetë u bëmë. Më shumë, më shumë. Servitja du të përë më mirë. Ashtë. Vërdo? Mosë, dhe më gjë një kërësta. Po se në pritë në servitje, ma. Asë. E, vashto, më që, në përë mirë ajo. Tjetër. Ja, më në fundë më mështetë dati. Po, vashto. Jo, që a kotë fare, kjo nuk ka me i vlerë. Në zemër nuk ka me vlerë. Ska ndo një vlerë, kjo, Dorina. Bëjti që ka më me vlerë. Se pas taj nuk vlerë. Bëjti të lift. Ma poshtë. Opa, shtim. Gjunje dhe përthyra. Hop. Okej, Dorin, a kemi ma? Ja. Mjafton. Mjafton. E ti tua një fiksim. Mjafton. Si ndjeni, goca? Dori e papa. Si pas e lukar e në që për kushtyver. Kus kisha për palesër sotë. Na vendose pak muzikë të këtsejmë. Na vendose pak muzikë të këtsejmë. Matë muzikë e njita ka kjojnë fantastikë. Hajde, goza. Falenderit. Hajde, e njita, hajde. E njita. Po, ja. Au, gjuri. Të dhe gjuri. Pozicionohemi, pozicionohemi, se tani do t'ani nga pozicion, do marrë, bravo Roberti, e ke qëlluar. Rim. Pozicionohemi, se tani do martohemi. Eja pak në mes të skenës. Ajde. Kërë kjo nazëm? Si ke qenë? Mirë. Si po shkon jeta? Bukur fare. Shumë mirë. Tani, do t'kemi në skenë, në shiko kush luan, Rezën e prezentimin tëndë e bërë shumë të sakt, djari më king i showbizit. Ne, jemi me reagimin. E mbështet të kjali. E mbështet fort. Mbështet e zemër. Do duhet të... Mjaft
vazhdoni lutem. Do duhet të realizosh sfidën tënde shumë të thjeshtë. Do vendosen dy personazhe të njohura shqiptare. Në monitor do duhet të zgjedhësh se cila nga gocat të pëlqen më shumë derisa të arrish te fundit. Nuk do ta prezantoj unë, se kam frikë muskujt e tu, por Eneda që s'ka frikë fare do vinë në mes të skenës ta prezantoj ajo, meqenëse është dhe moderatore ndër të tjera. Unë e çave këtë barr. Domethënë do më duhen duka rike, e janë i qurat e mi, nuk ka problem që dini fare në ekran, si jeni edhe ju të bukrit edhe jut. Do më thëmë do të mbështet si Eneda, Robert. Do të mbështet si Eneda me i fjallë. Atëre, qëfar do... Në rastin konkret. Sonte do martohem unë e ti. Jo, jo, jo. Ti e prezantojmë. Sa është gënyer Eneda, jo. Jo, Eneda. Jo, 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 po s'po kuptoj. Qa po ndodhë? Në monitor do dalin dy goca, ose më shumë. Roberti do duhet zgjedhë. Po unë do ta moderoj gjithë situatën. Po. Sigurisht, kuptohet. Përpafshim. Atëre. Roberti, ja ku jemi bashkë në një nga rubrikat më interesante. Kemi një lojë shumë të bukur për ty dhe jam e bindur që do përgjigjesh me shumë zgjuarsi pasi ti më shumë se askush tjetër e di se çfarë është martesa. Ty sot do të martojmë. Të kemi vënë përballë ekranit, më ndihmon regjia për të vendosur dy zgjedhje. Të kemi vënë dy super femra përballë njëra tjetrës, është Mimoza Shkodra dhe Shkurte Gashi. Me kënd ti kishe dash mu martu? Tash puna ime është me eliminu njërën. Me përzgjedh, me shiku, do me thëmë, me i balancu. Te dyja ti kom mike, po pe eliminoj Shkurten. Shkurten? Po. Okej. Rachel Kolaneci apo Mimoza Shkodra prap? Mimozëm. Mimozëm, se e ke nga antëtua, prandaj? Jo, po mrej, po, në regull është. Prap Mimozëm pëmojmë. Okej. Gjenta i smajli. Pse more? Gjenta me Mimozëm? Qarë ka? Më thuj në i gjithë më tepër. Bjemri së përqenë, bjemri së përqenë. Bjemri së përqenë. Ka shumë i smajli në, ke shumë të drejtë, faktë. Normal. Vazhdojmë, dakord. Greta Koçi apo Mimoza Shkodra, Greta ylli bukur, pak më vogël ka përshtypjen se sa. E ka mamin e vështirë kjo. Bravo, e mamë, e pa vështirë. Okej. Mimozën për e majmë. Mimozën për e majmë prapë. Dakord, ja do të shikojmë edhe një përzjedhje tjetër, Ronela Hajati apo... Mimoza Shkodra. Nëse është këtë fundit, duke se përmartohë me Mimozën. Se ka shumë... Shko! Ronela është ekstroverte. Është gjithmonë ka ngjyra, i përqejnë ngjyrat. Është interesantë në ato loj muzike që bënë. Dhe ti gjithashtu je një tip që nuk e qanë kokon, fletë për gjithë shka, kam përshumë që do mërështë dhe shumë mirë. Pëse nuk e zjerë? Edhe kemi shkroni në njëtë, Ronela Roberti. Po për t'ja ngrën... Gërma duke hatë dotë, se... Gërma duke hatë dotë, pra, sepse rëja të shi... Haja ati e shumë jemi. Falemderi të rezi për të dërryrje. Shkodra ka dashuri. Shkodra ka shumë dashuri, kjo është e vërtet. Kjo është shumë e vërtet. Eliminojmë Ronelën edhe... Shikojmë kush do të vi, Jessica Kadiu. Qo është kjo? Modele? A, modele? Po, kam përshtypjen? Asë nuk e njotë, them drejten, po shikojnë nga trupi që nga shumë e mirë. Qenë ka e mirë. Ta rrëtunohu paka, po është këshu kjo. është foto. Se deri tash ishën gjitha këngëtare. Ta kanë nga tru pak. Kjo e pas ka shë emnin me gjithë, ne e thoi me gjithë gugjës. Nëse me gjithë gjemilis. Atëre, këtë do të zjedhësh? Jessica, në? Tani tu më dysh pak, në? Qenë ka gotë se mirë dhe... Po së ndaj pazarit para. Jessica ka marë pjesë me një nga videoklipet e mija. Pra të pyta one pëse kjo se së është kanktare. Okej. Po e kësha zhjetë Gjesikën. Okej, bukur. Gjesikën. Heqë Mimozën. Nuk është personale Mimoza, sigurisht. Jo. Ana Kabashi dhe Gjesika Kadiu. Gjesika Kadiu, o? Gjesika Gjesqysh. Gjithqysh. Gjithqysh, po. Dakord, vazhdojmë. Shikojmë një zhjetje tjetër. Qitëm një modele pak. Kida. Kida. Babi i Kidës është vetëm një vjetë që ma i vjetër sënë, është një vjetë që ma i vjetër sënë. Kështu që përmajnë Kidën. I ka shumë një apatutat. Vazhdojmë banë Gjesikën atë. Këmë bajmë, Robert? Gjesikën bajmë. Oke, ecim. Ndrojmë Kidën, do më thënë.
Soni Malaj. Ja unë kësha synin. Si shpirë. Synin këtë poshtë. Po, regjia të lutem. Se e fe synin poshtë dhe Allah. Se ta keq kuptojnë, Allah. Ta keq kuptojnë kjo, me sy i pas kam lutem. Do futem mik për ty tek Soni, se kam shumë i kesh. Do ta zgjidhësh Sonin? Me shumë dëshire kësha zgjidhë Sonin, po të gjitha nga këto i pata kolege dhe i mike. E une, një martesë e këmë pas me kolege. E të kuptoj. Ta provojme një modele që shështë. Okej, në regullë. Dakord. Heqim Sonin edhe... Elvana Gjata. Tani... Te u pak te i të shofim edhe neve. Në këtë kamerën të apo. Prap kjo, kolege dhe mike... E, ti mi... Po pse ti s'ke bërë në një bashkëpunim me të që të thuash kolege? Ti e ke njohur, e ke mund ta kesh takuar disa herë dhe kash. Shumë seksi, e bukur, e talentuar, po... Jessica... Po shef, zhveshur këtë prandajt. Për zotin. Është më gati ajo, është më gati, Lale. Lale, ka shumë e dvanash me gjupë, sa ti e gjithë gjupin e këto këta e ka gati, Berti, se s'duron do. Përndaj po se... Ja, do, në rezi. Pa, në trupin e Berti, tash. Gjemani një fotografi si kjo. Nuk ka. Nuk ka. Okej, do të mbajmë Jessica-n dhe do të vendosim në anën e majtë. Një tjetër fotografi. Ajde. Morena Taraku. Kjo është Tarak. Po sot me se dini qa fjalla Tarak. Jo, qëfar është? Tarak. Tarak. Për mashku i thujnë, ishte Tarak. Shumë bukur. Po... Po donë diçka më të butë. Goce bukur. Këngëtare, gjithat mirat i ka. Babin e ka me lek, me sa kam gjuar. Jo, së është e vërtet. Babin e ka profesor i shkreti rogën shumë dvogël, se në Kosovë ashtu e në pakat e vogla, po kjo profesoresh. Vazhdoj me Jessica-n. Dhurata Dora apo Jessica? Do dhurat në dorë, apo... Apo e do Jessic në kadi. Që të nëmë pak me modeleve se me kanktares e këmë provu një. Ja, me Jessicën, po. Më thënë të këmë modelet që ndronë. Dakord, me Jessicën, vazhdojmë. Me një tjetër foto. Nora i strefi. Po të qenë ka të vjetë, mështë të qenë për gjumit, fare. O me ditë që i kaloj 14 vitet bukra si ku m'kallu me Norën. Do ta kishe martu prap. Isha martu prap edhe me të edhe me gjithë në lejda. Bravo për respektin që të regon. Da ishë bashkëshorët e stënde, vazhdojmë me Jessica, apo? Vazhdojmë me Luana Shiko Kushluan. Tani një zhjede përfundimtare nga duhet. Përfundimtare, a ishë përfundimtare, po. Jessica, urime. Trashgoni. Po thashone, me di që kisha pas një jetë lumë tërsi këm pas me Norën, isha martu dhe njerë, po njeri unë në jetë bëdë vetëm njerë budal. Pra përfundove ku ke qënë? Më në fund. Shtu që? Më në fund. Si isha martu. Më në fund dherë dhe në një... Ju lutëm, mëse martoni. Ju lutëm. Në një përfundim pak sa logik. Këtë i tatuajja duke dore. Këtë tatuajja do ngellet ta njetën edhe këtë pjesë e kam rujtë tu dojboj gocën edhe Norën. Po kjo është e bukur. Ta njetën. Respekt, respekt. Respekt, bravo. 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 A do të më pyes është mua, do martosh në njerë më? S'kam nevoj me të pyes se ta shekje radhën ti zemra jemë. Jo, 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 jo. Unë, unë e në da. Jo, s'bët laf, no. Po s'dua të martohem. Po do të martohem me zorë. Po s'ka shansë. Me zorë, onë. Aha, me zorë. Me zorë, kemi bëgë gati lekët. E din loja si është. Sa për moderove, kështu që... Jo, jo, më bëjta mamë se ka pik kjo gjë. O, më së mërzit se me goca e ki. Ajde, regjia, shkojmë pa humbur ko. Isha dhe jam unë e një nga do fotot, mos më nëshkur. Kastro Ziso, Redon Makashi. Për shmëndurin që ka Kastro, do zida Redonin, fakt. Me gjithse e kam shumë mik Redonin dhe e kam vla, nuk e shof fare në atë sens. E di. Redon Makashi. Redon Makashi,
Betet, Castro. Betet. Shizemi. Castro mos u mërzit vlla. Capital T. Capital T apo Castro? Redon Makashin. Po, ma vendosni. Ta shikojmë njërë. Vendosni, a, kapitali, po me Redonin. A i shikini, nada. Capital T. Sa te ke vla? Jo, nuk e kam vla, po më pëlqen, si personaj më pëlqen. Po. Me gjitha e shumë i vogën. Shumë i vogën. Shumë i vogën. Do shtë i ri, po. Shkojmë, Roland Hysi apo Capital T? Wow, më përqenjë të gjithë mua këta. Wow, mi shikokër. A ka mundësimi marë të dhëtë? Wow, mi shikokër, ama. Shiko, me Landin do bëja shumë palestër dhe di që do më fuste do më bënte instruktore palestre, kështu që po vazhdoj me Capital T-në. Brena Bazi, Capital T. Nuk e di që apo ndohë. Te dytë Kosovar. Okej. Ke emocione. Jo, s'kam fare emocione. Të dy janë te për të preferuar nga të gjitha femrat shqiptare, nga shqiptaria. Por unë do të vazhdoj me Capital T-n. Sepse... O, Zotë. Gjerim, Bostani, Destani, apo Capital T? Ta ndroj se duket sigur kam në gjovër tëtë me Capitalin, Allah. Jo, jo, ndroj, se ke qep Blerimin, si pëllori këto se qep. Hajde, hajde. Erdin Salije. Pse qeshni, pse qeshni, nuk e marvesh. Se... Mu po vjen keq në Spenjot. E njoh prej vitesh Ervinin, por do të shkoj me Blerimin, pasi... Nuk dua të luftojmë në kampe të kundër, ta? Kështu që po zgjedh Blerimin. Luana, shkojmë me Blerimin, si vërë në muzikë. Atere, shkojmë me dy vajza në zonjare. Jo shkojmë, se... Flori Mumajesi apo Fifi? Blerim të sotë. Se me fë, po ata problem, po. Flori Mumajesin. E do me kësa zgjedh, Flori. Po, vazhdojmë. Për asë një arsye të veçantë. MC Kresha apo po? Zdo të kisha qef me umartu me Kreshen. Ka shumë mjekër edhe nuk... Të shpon, natër. Po ma pak argjime se shkon të frizeri. E ruan atë jema. Bruno, e Bruno. Por është Bjondi. Nese. Bruno Bjondi, apo Flori Mumajesi? Apo me Florin, apo me Njaziun? Bruno është që djalë me shumë talent, është tjarë zakonshëm. Do të njifni vetë nga afrë që ta kuptoni. Po mirë mërë. Por me këta atë moshës ti me ndje më mirë. Me Florin po vazhdoj. Bruno, qao. Tani në rishon gjithë shkarë. Tani lejtë shkarë. Fetë bota mramës. Ne, se me këto mundësh edhe me adaptu me botëqun. Këta më djetë. Vazhdoj me Florin. Vazhdoj me Florin. Fero është shumë i talentuar. Shumë i talentuar, po. Piro Qako, puna është që mi janë thy gjithë takat në shpi, edhe kur të bëja i takat trak, unë nuk vesh më taka, për nëse në skenë. Vazhdoj me Florin. A, ky po. E një da... Babaj i rëndviteve. Êshtë babaj i muzikës, në më thëmë. Jo babaj nuk të timin. Babaj i muzikës e mund tjetë edhe babaj jytë. Po. Bukur, komendet po jep në ju, nuk thash gjë. Vazhdoj me Florin. Ka të shqia. Jishtë fundit, e në da ka kisha në fate, ka kisha në rrë, në më jesi. Hajni da, më tuaj komente në fundit. Ja, se të gjithë ta janë të martuar tani, kupton? Pa. Edhe me zi presin që të më rifusin në listë, në grupin e vetë, me thënë. Po s'ka për ndonë, nuk ka shansë. Tani me këngën që ti ke, të takon kjo, kjo martesa me Florin. Pa, kemi ndërë, Flori, të duha shumë, po më rëpet. Shmojnë dhe shme këmë martove. Po, po, mërëve shumë mirë. Po, mërëve, që e mirë, nuk të nga të svoj mërë. E mbyllim, e mbyllim, se tani unë duha për herë të parë. A fituar? Qfar ka dhe Roberti, më qfar ka dhe Roberti, hëma thoni dhe Roberti, një lutem.
Çfarë do mbaj Robertin mbi supë se njëri duke mbajtë shkretin mbi supë? Kë do mbaj? Lein. Hajde Roberto, lutem me skenës na mbaj çik. Lein mbi supë dhe na bëj squat. Kjo është dënim i yt. Wow. Sa e A pranon ishte pyetja. Sa ti marrë? Se di jam sa so kilogram. Po ju shtohen pikët. Jo, janë qëndosur. Squat nuk bën me kaq shpesh, ato do të më vot kështu, me i fut mrapa supeve. Po pra këtu shtu sipër. Ekzistonte squati para. Pa normal vetë jo me këtë pesh. Hajde. Ku e do? Ato e mbajnë unë. Ku e do? Para apo mbrapa? Sorry. Robert, jo, për bëri pyetje je për gjigjën. Po shjua shipe shumë e keqe, nuk e tash në komentacion të keq. Do i bëj provë të bëj supe apo në E do nga para. Nga para. Para. E ke shumë të lehtë. Me që fja të rëmë pina të grisa Me që a dajku Ori Bumre të akë për të Me që pa të alon ato grisën Po të sa me tregu që edhe unë t'i marrë të pikës O grisë që grisë Hajde, hajde, rej Luaj kështu tash jetë tutit. A mund të jam un pikë Flori në xhaketën? A mund të jam? Po ja, po ja të skenë. Shikoj këtu tash ta marrësh vesh kush jam un. Lidhe, lidhe Flori, lidhe, lidhe. Flori, po. Tash ja kam mundësi me dhonë un pikë, të të jap un pikë, a kam mundësi? Po. Jepi. Që mos të më shaj më herë tjetër do të jap Florit sot, me qenë se Flor binaj të gris, un do të jap Florit nga zemra ime 50 pikë. Që është roba qepse e vendos. Flori është... E vendos unë, a i merni ose jo? Luana... Qisa është sakrifit. Bëra me pesh më të rëmë. Që i merni, normal që i merni ma ka duruar me zemë. 50 kuadra e kuqe. Ne bëjmë të work. Se përgjëshamu. O të rina, ne bëjmë të work, vutemi në përgjër përin, këj falë pikët tona. Ne sakrifikojmë këj falë tona. Dëgjo. Dorina 1, Roberti 2, nëse të kapin në dorë të bëjnë zborin. Nisi ani, nisi ani. Dorina, Dorina, të më rrash ti ta bëj Allah ti Roberti. Dorina, Dorina, a e meritoj komplimentun për Ti meriton një palë pantallona të reja. Të shkosh në shtëpi. I keni bërë llogaritje çajimi me pikë, ju lutem. Se jemi në fund të pjesës së tretë. Dua të di ku shkuam me gjithë këtë çmenduri që bëm në skenë dhe pastaj të shkojmë drejt orkestrës. 162 skuadra blu me 193 skuadra e kuqe. Mos u bëni hipokrit se 50-ën avash unë, avash. Rezi, rezi, rezi. Okay. E mbyllim, e mbyllim, e mbyllim, e mbyllim. Njëra, apo jo? Jo, s'ka ndodhur asnjëherë që publiku i kuq
përmendi kapiteni i skuadrës blu. Kështu që sonte super sportive ka qenë si mbrëmje. Është natë fantastike. Mirë. Do qëndrojmë te nata fantastike, Dani. Do këndojmë live-in e të dy apo jo? Siç premtuam. Hajde shkojmë te orkestra. Njerë, ku ishim në emisioni Rikoshet në Top Albani Radio, në vjen një mesaj që do në të një këngë. A mund të më përshëndesim me këngë, me këngën Manushi, thatë, që ka bërë Luana, thatë, me Ramadan Krasniqin. Manushi. Për Manushi. Ajde sonë dhe Manushi, aje ka këtu Manushi, po. O, zotë i matë. Okej, do të dhe kjo. Tani, jemi pozicionuar në lojën e fundit. Ju e dini që pjesa e katërt i kushtohet lojës e fundit. Ndaj ose haje, vazhdojnë të mbajtë njëtin titull, por tërë vjen tërsisht ndryshe. Jam e bindur që do këthet dërtë preferuar atua,
të ftuarve, pa diskutim që jo, Robert mos guxo. Çfarë ndodh? Kapitenët do i bëjnë pyetje të ftuarve, siç ndodh zakonisht. Por nëse nuk përgjigjen, do duhet me dorën e tyre të tërheqin litarin dhe të përmbysin kovën sipër kokës së tyre. Se çfarë ka në kovë do e zbulojmë vetëm pasi përmbyset, në rast se ndodh kjo. Në rast të kundërt, ju lutem përgjigjuni dhe merrni 10 pikë. 5 pikë për kovën, 10 pikë për përgjigje. Robert ika para se ta tërheqësh. Ne ja nisim. Më përpara kovës, ju lutem të gjithë, një hap përpara, deri domun përpara litarit. A do ja barim duket? Efkaristo. Me që kam dorinën afër, po fillojnë me dorinën. Puedo? Dorina, na thuaj emrat e tre personazheve të njohur që kanë nevojë urgjente të merren me trupin e tyre përveç meje. Na i thuaj ose kovën. Personazh publik. Të definohet, kam thënë dhe vazhdoj të Aurela Gaçës duhet ta shikoj fit me fije, si tigër, po, sepse han. Kam atë që duat fifin. U bë një jetë, u bë një sheku, që s'po e fuzon në dorë. Fifi, duam të na bësh fi. Çfarë më na bë? Të na bësh fi. Të bësh e dobët. A mund të themi, a mund të themi Dorina ndjes, por më duhet ta them këtë sepse në disa raste po e lejojmë dhe nuk duhet ndodhi që çfarë janë në studio nuk duhen të. Është ligj i skenës, ligj i Chicago shkruar. Kemi jashtë. Unë kam nevojë për një me. Ti ke nevojë për një me ose jo, këtë nuk e dim, dim që nuk do të thonë emri jot. Ermal Fezullaun? Po. Është shikoj buf. Se ka të çuna, që ka nevojë. Po, çuna gota. Dhe dua të shikoj një herë me muskuj si Hulku Noizin tim. Noizin. Noizin. Okej. E kalojmë me sukses. 10 pikë Dorina. Lej. Dani, shkojmë te Dani. E pra se jemi një unitet, një burr, një grua, një policë. Lutem shumë. I bani Ramadan Krasniqi. Këngëtari ose këngëtarja që po e bëjnë rëmuj tregu muzikor shqiptar, që po ulin cilësinë si pas teje. Po e prish tregu. Zgudzoj me thonë. Zgudzon? Afro, pak matë. Jemi Dan. A ty. Kua, kua, si gjë. Edhe një e të rrëtullua, rrëtullua. Ramadani vetëm pupla, është i madhë, ka fatë. Sa pa përgatë, ka fatë. Tani vazhdojmë me... Robertin, se kam afër. Robert, thuhet se kënga në festivalin e fund vitit është dedikim i hapur për Norën. Do e kuptojmë nga kënga si është marrëdhënia juaj, apo do na e thuash sonte, të vërtetën ose kopën? Fajtore për këngën dhe tekstin është Fifi. Kështu që nëse e ke menuti me a dedikuën e Norës, ke po punë të mirë. Marrëdhëniet janë shumë të mira. Shpresoj që krejt ata që ndohen, ti kenë marrëdhëniet si unë edhe Nora. Ti marrëdhënë e përshërin, e të i marrëdhënë e përshërin, ka të ti. Që, bravo. Shpresoj që e ka ova. Bravo, i morë edhe 10 pikë, të lumë. Super. Do e marrën vesh mbrapa që ka pasur. A, tere, vazhdoj me një da tarifa. Ke deklaruar në media se disa këngëtarë më ishin aktore pornoje. Jo, e para... E kujt i referoheshe konkretisht, një emër ose kovën, ose një varen bas kokës, një zibë një atreja. E para kam thënë filme erotikë, sepse nuk ma lejon etika ime profesionale. Shlive ka dhe porno, është industri më vetë dhe më fitim përshë sa më botë sa për informacion, s'ka lidhje me etikën, kiku kjo, tjetër. Shumë bukur, po gjithësi duhet thënë ashtu si që kam thënë, do me thënë. Dhe e dyta e kam thënë para shumë vitesh dhe s'kam dërmën të... Si shtot Romiri, e qërën si ka kjo. E qërën si ka kjo. Nga thua e emrin. Po nuk kam në një emër të veçan dhe s'kam se ta sakrifikoj veten për ku shiko ku shluan, pra da le të luaj. Atere luaj, sakrifikoj. Bravo, Eneda! Qa ka? Zica. Zica bluaj. Sa që? Zica, Zica, është për Eneda. Eneda ta dzita! Eneda ta dzita! Ka pasu zhumësh! Ka pasu të gjëhet bukra, nuk e djetë! Tani, ju luta, mos bëni një hapër para, duhet rini mu fix nën kovë, më thonë, nën kovë, jo një hapër para. Atere vazhdja, më Flori. Eneda! Po! Kiara! Bravo! Super! Kiara, është aluduar gjithmonë se ke qenë një lidhje me Butrin Timeri, pikë pyetje. Në thuaj sonte në dy thonjza, shiko ku shluan të vërtetën e mardërisuaj, një herë mirë, tre pika, ose kovën, tre pika. Tashi, duke qënë se po dalim vetëm gjëra të bukura,
nga këto kovat, kam shumë kuriozitet të di se çfarë ka këtu. Okej, një sekondë lutem, se nuk e di çfarë ke, por më thon që duhet heqësh mikrofonin, se nëse është ndonjë gjë që të lag, do të dëmtoj mikrofonin. Nëse është, nuk e di jash. Ja, apo do të themi marrëdhënie. Më than, nga regjia, unë nuk. Ja, më vjen keq, më fal Kiara, se je grupi tim të ta heq unë. Megjithatë Kiara do guxoj. Eci para, eci para, eci para. Jo, jo, jo para, jo aty ku është, aty ku është. Fort, fort. Ja ne. Edhe një herë. Ja ishin më të rrezikshme këto pluhuri e netës se sa kjo. Nis. Hajde këtu kja. Kush ka mbetur? Ka mbetur edhe Lej, se kam unë një pyetje. Lej, do më thuash Lej. Lej, dua të më thuash vendin më të sikletshëm ku ti ke bërë seks. Ose do më thuash vendin ose kovën. Vendi më i sikletshëm. Do të thotë ka qenë autostradë, ka qenë ndonjë ferra, ka qenë bunkere, ka qenë pyll, ka qenë banjo. Pyetjet më të vështira sot. Unë ka pyetjet më fizike dhe më të drejtë për drejta dhe më njerëzore. Okej, po. Dhe më shikoj kush duam. Në një farë mënyrë dashuri. Në fakt duhet jetë shkruar dashuri, kam përshtypjen. Okej, atëherë, do më thuash ku ke bër dashuri në një vend të sikletshëm? Vend të sikletshëm vetëm seks mund bëhet bla. Te pallati jot Malsin. Okej, okej. Dashuri on kam bër më herë, dashuri kam bër. Atëherë ku ke bër dashuri në çfarë vend? Në ferrë. Okej. Robert, udhja Robert se nuk ka kuptim. Okej, besoj nuk më keq kuptohet nëse e them përgjigjen, se jo, masë se dashuria është mes të njerëzve në autostradë. Në autostradë? Po. Shpëtove nga kova. Shpëtoj le! Edhe kjo kishte mjaltë brënda. Kova shumë me mjaltë. Tani! A mbaruam? Jo, jo, është edhe Dorina. Po, jo, unë kam mbaruar. Kem mbaruar ditë, po qa do atërë? Tani, me di që kam Dorina, nëse do më shumë pik, mund të reqe dhe e zbulojmë që ka brënda, dhe merë dhe pik më shumë. Do të sakrifikosh. Do të sakrifikosh, të majtë. Jo, një sekundë, kam mikrofon, nëse ka të shka që lakë, na të më të mikrofonin. A ishi mikrofonin? Rezikon, rezikon Dorina, është fantastike, Dorina, ishi mikrofonin. Sakrifikon Dorina. Më falë, që më thonë nga regjia? Nuk ke kufje që të thonë që. Pas ka mjallë të brënda, thosë. Nuk ka mjallë. Okej. Okay. Më sëri unë do së rëpikon. Sepse ti e shumë e mjallë, shumë se që thonë gjithë. Prit, Dori, prit, prit. Roberti, mos ke me rangë se pastrojt kjara. Edhe pëse e shumë gentil. E disë ngotë, dhe në kamerë. Shumë më thonë edhe të shpisë. Okej. Ne më blek t'i Arxhon. Largo u rizi. Prit, ja, ja, ja. Prit të ta pas e ka bërë. A jemi gati? Hajde. Po dua një celular tani. Bek! Celular. Fort! Miel, miel! Bravo, edhe punte nga përcia. Jo, Leja, ashtu nuk bëhet, vetëm nëse do nëntë. Dori, më falë. Jo, nëse do nëntë, merë më shumë pik. Nuk rezikove se kisha pun pas, po isha kërë jo të lutëm, do më bësh pagesë edhe për këtë. Kam pun. Pa tjetër, do e shojmë në pun. Një super. Sa kam betur, sa kam betur? Dy kova pa i parë që parë kishin, le e rezikon apo jo? Jo, dhe mërë që do punoj pas kësaj. Dorina, të vëndë që mikrofonin gjithë jetën. Rezikon njëri nga skuadra e lejt. Flori, rezikojmë? Unë? Po ju pyes. Prit mikrofonin, mikrofonin, të lutem, se nëse ka diçka që... Ma e ashtë, vetë atë. Jo, jo, një se o, Flori, të të bëm vlajtë. Tani do rrezikoj dhe unë. E ke goditur. Dhe sa jemi sa? Dhe Rezi, heqi mikrofonin e Rezit. Sa pik kemi? Të lutem regjia, numëro pikët, numëro pikët. Te kjo këtu. Të shtojmë pikët, mos e haj. Patjetër që do shtojmë pikët. Thjesht e mban Roberti mikrofonin nga mbrapa, nuk ka problem. Nga u ta vura ti majë. Unë e bëj. Okej, shpejt e shpejt. Thjesht mbaj nga mbrapa, se nuk... Dhe paguani Dorinën honorar, por vëndi mikrofonin. Jepi, Rezi, lande në ndimo. Pasimi bërë sa
Shko Rezi, ju lutem ndihmoni Rezin pastrohet. Okej. Ishte më forta. Tani un. Është çumë, është diell. Për të nisë pantallonat të mbas të lëndë. Imagjino domethënë. Mirë, pozicionohemi pak më këndej, ju lutem në mes të skenës, kemi mbritur kështu drejt fundit. O zot, çfarë loje? Kujdes. Të lutem kujdesu edhe mos biesh Flori se kaq ka mbetur më. Flori. Po ai ishte dhe ju dy shpëtuat paq. Përgjigjem. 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 Autostradë. Mjafton. E morëm vesh. Ngeni mendja. E çfarë makine, ju lutem. Dorit do të ca xixa aty. Je bër xixa xixa. Tani të lutem afro afër meje. Tani. Rezi po pastrohet, megjithatë në mund vazhdojmë. Dua të shoh sa i kemi pikët finale. S'ka problem, s'ka problem. Ishim duke luajtur. U pastrove, tani jemi në rregull. Okej. Okay. Shohim pak sa jemi me pik, ju lutem, më tregoni pak sa jemi me pik. Sa jemi me ilaç rrobës sa jemi. Skuadra blu është 193 pik me Neda. 215 pik skuadra e Fuqe. Kemi dhe rrotën, princet. Dhe nëse të patë. Zani dhe rrotën. Tani, ke fituar me loj, keni fituar. Ok, një po me, me fituar. Një sërë. Po te, fituar të te. Fajt, po është rrota, oj motër. Tani, se jam dhe pa mikrofon, ba e këtu Luana. Pa. Jemi 193 me 217, Dani. Pikët i jej matë. Dani është i matë. Ok. Pra, me lojën, Flori të shpërblyer. Keni fituar në përmjet lojës, gjithçka që ke bërë sonte. Me gjitha të, vendos rota. Do shkojmë tani tek bota është me rota nga skuadra e Kuqe, kush vjen? Me që kemi dy bota... Me që jemi martu. Edhe Neda edhe Lej, të dyja... Të dyja me një dorë. Nga skuadra blu... Nga skuadra ime... Ike unë, se unë kam fatë me rotën. Jo, fatin me rotën, po. Nuk të gjohë që i këtë e mos flitë, vëtë më të manjemë. Ike fatë me rotën, po ne kishim vetëm një qunë. Shukë shu që do e bërë Roberti, rrasë në kretë. Roberti, Roberti, dhëtëm të krota. Ka qepë. Jo, e kishtë e qepë. Dhe ka fatë. Mund të apëni me një dorë, dhe dhëti me Robertin. Që që nuk është probleme ma. Tani, duke qenë si jeni më shumë pik skuadra e Kuqit, dhe duhet ta rëtulloni ju të parët rotën. E Neda, të lutem, fokusoni pak u rizin e Nedës. Mos e pastro të lutem, është shumë bukur, është shumë bukur, është fantastik, është fantastik. Ja nisim ju lutem të dyja gocat. Fort, e? Fort. Ecim! Kopi mirë. Skeqa Messi, shigjeta ishte tek 60 pik. Shigjeta ishte tek 60 pik. Duke qenë se më kanë akuzuar në lojën e fundit që kanë bërë me Ile, 60 pik skuadra e Kuqe. Robert, do edhe një dorë nga Kiara apo je mirë vetëm? Si e ke mendjen? Ha. Hajde, po ta jap. Hajde, bash. Ja fuzim. 3. 3, 2, 1. Dani ka fituar. Fituar? Fituar. Fituar. E janë një të më në mes të skenë. Shumë pisë, më të përkëmë. Zëmë një me lejë. Në shumë e mirë, po e shumë pisë. Një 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 se të bëjmë mbylljen e programit. Ka qenë një program fantastik. Mos të them që një nga më të bukur që kam realizuar në këtë sezon të tretë të Shiko Kush Luan. Ju të dy mund të filloni. Robert Delej, për 5 minuta... Tjetër, se unë s'kam qef me... Robert Delej, për 5 minuta e mbarojmë programin, mund të keni kohën tuaj për 5 minuta. Vëtëm 5 minuta. Unë e të lejtë në autostradë. Sa janë fërë, dhe të O, zotë, okej. E mbyllim këshume, shumë batuta.
faleminderit shumë të gjithve që keni qenë me ne në Shikokush Luan, Dan, Robert, Enet, Lej, Kjara, Dorina, faleminderit shumë. Kënaqësia e gjitha jona. Ishte shumë bukur. Okej. Ata mund si pretendimi të vjen. Edhe një herë, shumë u kënaqë. Fal, ke u pak Dorina. Bravo, qoftë. Okej, e mbyllim kështu. Me trofet që tashmë janë shpërndarë të fituesit. Dashur miq, faleminderit shumë që keni qëndruar me ne deri në këtë moment. Do shihemi në një tjetër puntat fantastike dhe shumë në ardhshme. Deri atëherë, natën e mirë. Faleminderit.